Ishte premtuar se Spitali Rajonal Memorial i Fierit do të përfundonte pak ditë para datës së zgjedhjeve dhe ashtu ndodhi. Turqia, vendi i cili mori përsipër ndërtimin e tij, ia dorëzoi autoriteteve shëndetësore shqiptare. Për vlerën e jashtëzakonshme që ky spital ka për te shërbimeve që do të ofroj, për vlerën si një qëndër e transferimit asaj dije të madhe që Turqia mike ka krijuar dhe që bujarisht do të ndaj me ne, në mënyrë që modeli aq i suksesshëm i shëndetësisë publike në Republikën e Turqisë, një sukses botërisht i duartrokitur dhe i admiruar, të bëhet edhe modeli i shëndetësisë shqiptare në vitet që kemi përpara nesh. Në lidhje të drejtpërdrejtë nga zyra e tij në Ankara, presidenti Recep Tayyip Erdogan ndoqi ceremoninë përurëse, pasi shprehu se Spitali Rajonal Memorial i Fierit është treguesi marrëdhënies strategjike mes dy vendeve, kreu i shtetit turk tha se do të vazhdojë të shërbejë Shqipërisë me të tjera investime të rëndësishme. Kemi zyrtarizuar partneritetin tonë strategjik në nivele të larta. Do të shërbejë në bashkëpunimin e mëtejshëm dhe krijimin e bashkëpunimeve të tjera. Turqia do të vazhdojë të shërbejë Shqipërisë jo vetëm në Fier, por dhe në gjithë vendin. Spitali Fierit është një tregues i miqësisë tonë. Një falënderim miku tim të shtrenjtë e Tirana për gjithë sakrificën në realizimin e këtij projekti. Me 130 shtretër, disa salla operacioni, njësi të kujdesit intensiv dhe poliklinika, Spitali Rajonal Memorial i Fierit fillimisht do të menaxhohet nga një ekip turk. Dhe më pas e gjithë eksperjenca do t'i kalohet asaj shqiptare.